Jemi përsëri në studio në pjesën e tretë dhe të fundit e emisionit, ku do të flasim për festat dhe shëndetin. E në fakt e dim fare mirë që periudha e festave është ajo kriza e fizikut tonë, sepse tundohemi, duam të jemi aty prezent në tryeza, të konsumojmë se jo, ne e dim që ushqimi është një kënaqësi më vete e jetës, kështu që shpeshherë nuk i themi dot jo. Hëse pak ditë janë, por amasa shumë duan ato pak ditë që ne t'i kthehemi normalitetit. Do flasim për këtë me mjeke, nutricionistën gjithashtu, Matina Çobo, kënaqësi gjithmonë të kem në studio. Kënaqësi dhe për mua, faleminderit për ftesën. Të falenderoj. Është tep shumë e goditur në fakt, shumë. Sepse kështu ndodh. Çdo vit e njëjta gjë. Çdo vit e njëjta gjë dhe ne themi këtë vit, jo, mamat fillojnë ose zonjat nuk do gatuaj asgjë. Dy gjëra do vë, ti do kot mbetin aty, futen në frigorifer dhe hajnë pak, por në fakt gatuhet dhe gatuhet aq shumë. Dhe pastaj konsumohen sepse dëshira për të ngrënë bën të veten. Ashtu është, faktikisht dhe jo vetëm në Shqipëri, por në të gjithë botën gatuhet në një sasi shumë të madhe dhe përfundojmë jo vetëm duke ngrënë për mbrëmjen e vitit të ri, por dhe gjithë javën pas. Kështu që ato kalorit nga një natë bëhen një javë të tërë. Kështu që nuk është thjesht një natë siç ne themi, sepse po mbeten aty ushqimi do vazhdoj, por vërtet për që flasim për ushqime zakonisht kemi ato menun tradicionale që ne i kemi pak të rënda, kemi gjelin me yndyr, të skuqura, sallaturina, majonezë, salca kosi, për sheshi, përmenda këto që të jemi gjithë përfshirës. Çfarë duhet të kemi parasysh? Që në momentin që fillojmë të mendojmë për menun festive, që më pas të mos i themi vetes po ç'bëra kështu. Faktikisht edhe me statistika botërore, nga fillimi i dhjetorit deri në mesin e janarit, njerëzit shtojnë pothuajse rreth 0.5 deri në 1.5 kg. Janë kilogram që i marrin për një periudhë shumë të shkurtër, mirë po për fat keq janë mas diamore. Për te yndyrnave që edhe ju i përmendët, janë edhe ëmbëlsirat një pjesë shumë e rëndësishme e këtyre ditëve. Dhe e keqja është që kur i marrim shumë herët në shtëpi, tundohemi dhe jemi gjithmonë duke marrë nga pak këtu, nga pak atje dhe nga një mbrëmje festive përfundon një muaj i tërë. Kështu që këshilla ime e parë sigurisht është që ne do festojmë dhe do konsumojmë të gjitha këto produktet që e kemi si traditë çdo vit, por të përpiqemi që t'i kufizojmë në dy mbrëmje. Le të themi kush feston Krishtlindjet dhe vitin e ri ose vitin e ri dhe datën 1. Domethënë, të kufizojmë pak në këtë manin ton për të ushqyer gjatë festave. Domethënë, ti po na donon kështu. Të thuash mbaroje festën në datën 1. Duket një. E mira të ishte që të kujdeseshim domosdoshmë. E drejtë, jam shumë dakord, absolutisht. Por më tepër që jemi në një periudhë të vështirë me shëndetin, është folur gjatë për diabetin dhe për personat diabetik që kanë qenë personat që e kanë vuajtur më shumë edhe periudhën e pandemisë apo të prekurit me Covid. Kështu që le të mos i marrim lehtë qoftë edhe probleme të lehta shëndetësore që individi mund të kenë. Që janë pjesë e familjes, janë pjesë e tryezës aty. Kështu që në momentin që gatuajmë të mendojmë që jo të gjithë mund të hanë ashtu si të rinjt apo mosha të tjera, disi më të shëndetshme dhe që i djegin më lehtë kaloritë. A duhet të fillojmë që me përgatitjen e menus, pra të mendojmë që më parë se çfarë do blejmë, çfarë do fusim në shtëpi dhe më pas çfarë do konsumojmë. Jo ti blejmë dhe pastaj të bëhemi kjo nuk duhet se po ndërkohë e kemi bler dhe të ta konsumojmë se kemi shpenzuar para. Vjet nga eksperjenca ime, ne kemi gjithmonë traditë që mbledhin familjet në shtëpinë tonë dhe kemi gatuar, më saktë kuzhina jon, kuzhinierët na kanë gatuar një darg masive që jo vetëm nëse do ta mbanim në shtëpi do zgjaste një javë të tërë, por do na kishte bërë 3-4 kg pa diskutim shtesë. Kështu që me përfundimin e dargës ne të gjitha ushqimet i shpërndam, i dhuruam tek të ftuarit. Ja, sa fjalë mirë. Por një metodë tjetër më e mirë është që ne ta parapërcaktojmë këtë menun që do bëjmë për vit të ri, të kujdesemi që do kemi jo shumë ingrediencë në të, pra nëse do bëjmë për sheshin, gjelin e vitit të ri, nëse do bëjmë sallata ose salca të ndryshme, do të përpiqemi që t'i kalkulojmë disi ose të jenë porcione le të themi deri diku mesatare. Një këshill shumë e mirë është që ne të mos përdorim pjata shumë të mëdha, po të përdorim pjata mesatare ose të vogla, sepse kjo deri diku na kufizon për vendosjen e sasisë së ushqimeve. Ja, sekretet e këndshme, këto që duhen menduar. Por ndërkohë më pëlqeu edhe ajo pjesa e parë që the, e tepricave të ushqimeve, sepse në fakt nëse bëhemi pak më sensibilizues, ne dim që në çdo familje ka njerëz që nuk e kanë atë pjatën natën e vitit të ri apo ditët e tjera. Kështu që pse ti hedhim ose ti konsumojmë sepse duhen konsumuar, ndërkohë që fare mirë mund të mbushim një tryezë tjetër me ushqime të mbetura. Kështu që le të vijë edhe kjo si një formë mesazhi.
përmenda me mbolstirat e ndërkohën, po sillja ndërmenda të baklavan që ne e dim që ka kilogram gjalpi aty brenda, mos flasim edhe për sheqerin, sigurisht të tundon aroma dhe vështirë të mos por ka dhe harra brenda, mund t'i themi një nutricioniste je. Pa diskutim, ajo do jetë pjesë e menus son, nuk diskutohet. Unë personalisht këtë vit kam porositur një baklava më të vogël se vje. Sërish luaj me sasin, do me thënë. Me sasin, po. Sepse nuk mund t'ja kufizojmë vetës që të mos ham baklava këtë vit. Janë tradita dhe për më tepër që është një gjë jo vetëm sociale, jo vetëm na ka marrë malli për ato ushqime, por mbledhja e familjes së bashku, festimi, për më tepër që në këtë vit që ka qenë goxha i vështirë për të gjithë ne, është një arsye më tepër për të festuar së bashku, kështu që pse jo të mos e zbukurojmë këtë fest me ushqime të mira, pa diskutim. Nëse nutricionistët flasin her pas here me racione apo me sasi, nëse për shembull po e bëj krahasimin me çokoladën, ju na thoni ha një apo dy kuadrat në për baklavën, sa duhet ham? Nëse kemi parasysh atë formën e rombit. E mira do ishte një copë maksimalisht. Gjatë gjithë ditës? Po. Sepse përveç së pjesës... Po mendoja që shkon diku edhe po provoje se e kam për të mirë dhe pastaj do provoje. Në fakt gjatë festave ne tentojmë gjithmonë që të konsumojmë sasi më të lartë të karbohidrateve, të më të brumrave. Jo për sheshi, jo ëmbëlsirat, mish gjithashtu. Është shumë mirë që ne të kemi gjithmonë mishin përbërës, domethënë proteinat ose vezën, edhe bulmeti deri diku, sepse proteinat bëjnë që ne të ngopemi më shpejt, domethënë krijojnë atë ndjesinë e ngopjes dhe kjo na frenon deri diku që ne të hamë një sasi më të lartë të ushqimit. Dhe tjetra, fibrat. Fibrat janë shumë të rëndësishme. Fibrat janë lloj karbohidratesh, por që janë më pak të tretshëm nga trupi dhe që treten më ngadalë. A, kuptaj. Ku ndodhen këto tek sallatat, që ne mund t'i përfshijmë shumë mirë në tavolinën tonë festive, legume të ndryshme, mund të bëjmë një salcë ose sallatë ruse siç e quajmë ne me fasulet brenda, kështu që janë disa elemente vegjël të cilat mund të na ndihmojnë që këtë dietën tonë të vitit të ri ta bëjmë pak më të shëndetshme. Ta kthejmë një dietë festive. Domethënë me ato produkte po le t'i kthejmë në një menu. Duke më gatuar nga pak, por jo aq shumë saç ndos zakonisht. Çfarë mund themi për pijet? Pra, me gaz, janë të gjitha në tryezë, duam apo s'duam, alkoolike, verë, birë, po për më të zakonta, pijet me gaz, me ngjyrues, me sheqer, na gjithashtu. Të cilat janë aty dhe her pas here gota ndrohet duke pirë pak nga të gjitha. Alkoolin pse jo të mos e përmendim, duke qenë se është dhe në qendër të vëmendjes së ushqimit të stagnante. Pa diskutim, do ishte shumë mirë që ne të përfiqeshim të merrnim sa më pak kalori prej alkoolit, që do të thotë vera është opcioni më i mirë nga të gjithë alkoolet, që përveç se pjesës kalorive që është më e varfër, ka dhe pjesën e antioksidantëve që vera e kuqes të mos është ideale. Kështu që të përpiqemi të evitojmë birat, të përpiqemi të evitojmë alkoolet me ngjyrë, dhe pijet sigurisht me sheqer, do ishte mirë që të mos i kishit pjesë përbërëse të tryezës suaj. Është shumë mirë të përdorni, le të themi, pije me gaz, ujin me gaz, apo këto Coca-Cola me zero kalori, sepse duke pasur pak praninë e ujrave me gaz, kjo na ndihmon që ne të tresim më shpejt. Dhe vazhdojmë të ham pastaj. Të bëjmë gjysore pushim. Të shohim pishën zjarre dhe të ulem i pra. Janë të rritë që ne nuk i shpëtojmë dot. Por leti sillim në fokus të vëmendje, sepse shëndeti është shumë i rëndësishëm dhe jo rallë herë në ndodhë që në datën një lajme të nisim pikërisht me urgjenta të mbingarkuara nga teprimi i alkoolit, nga ushqime të gatuara keq, apo të konsumuara jashtë, nga helmime shpesh herë, kështu që edhe nëse nuk na intereson ai një apo 2 kg më shumë, të mendojmë pjesën e shëndetit që mund të na kthehet në të kundër pikërisht nga ushqimi. Dhe pyetja ime e fundit është, okej, shkuam deri në datën 1 ose 2, pastaj duhet ta ndajmë si me thik dhe të fillojmë të marrim veten apo pak e nga pak i kthehemi në normalitetit? Sigurisht pak e nga pak do ishte e pranueshme, por të gjithë vendosin që në janar direkt pas festave të fillojnë ushqimin e rregullt, të fillojnë aktivitetin fizik. Fillojnë të kërkojnë juve. Ideale për mua do ishte që pas festave, sigurisht 2-3 ditë, të bënim një dietë detoksifikuese për trupin, që do të thotë të ulim sasinë e sheqernave të rafinuar, do më thonë të i themi jo
ëmbëlsirave, të ulim sasinë e mishit dhe të konsumojmë më tepër fruta perime, qoftë në formën e lëngjeve apo të sallatave. Nëse ne do bëjmë 2-3 ditë të një regjimi të tillë, duke pirë dhe sa më tepër ujë, e ndihmojmë shumë trupin që të detoksifikohet nga kjo marrëzi që bëm ditët e kaluara, kështu që le të themi që rikuperojmë disi dëmin. Një këshill tjetër shumë e vlefshme do ishte që përpiqeni që të ecni sa më shumë gjatë këtyre ditëve. Ne nuk e evitojmë dot marrjen e kalorive, se sigurisht janë pjesë e tryezës sonë, por të paktën të përpiqemi që të djegim pak më tepër, qoftë duke dalë për një ecje në natyrë, kush ka mundësi ose kushtet për të bërë pak servitje në kushtet e shtëpisë ose në palestër me këto kohë që po kalojmë. Kështu që do ishte edhe kjo një këshill shumë e mirë. Dhe pastaj, nëse përfundoni këtë detoksifikimin, le të themi, mund të nisim pa diskutim një dietë. Unë jam pro dietave ose regjimeve më shëndetshme që mbajnë një balancë. Le të themi 80% ushqimi shëndetshëm dhe 20% që ne mund të kemi dhe këto abuzime të dietës. Vogla, të fundjavë ose ditës së diel që është festë. Falenderoj shumë. Ja, kështu duhet nutricionistja, pak tolerante, jo. Jo të ndihesh në faj se prek me diçka më shumë se ç'duhet. Kënaqësi të kisha në studio. Të uroj një vit të mbar në jetën personale, profesionale, paçi shëndet dhe suksese shumë. Faleminderit shumë gjithashtu dhe ju. Kënaqësi. Të dashur miq, kemi përfunduar transmetimin edhe për sot. Kalofshi bukur pasdite, ne jemi sërish.